një forcë politike. Ndërkohë, Këshilli i ri kombëtar, që ne po diskutojmë se si u zgjodh, sa transparent ishte procesi, a meritojnë t'jenë ata që janë pjesë apo jo, do të zgjedhë strukturat e tjera drejtuese brenda pak ditësh, konkretisht kupolën që nga kryesia, nënkryetarët, sekretari i përgjithshëm. A do të ketë një garë reale për këto poste të tjera të rëndësishme drejtuese të Partisë Demokratike? Në Këshill Kombëtar të garantoj që aq herë sa unë kam qenë, 5 herësh, rresh gjatë 36 viteve, gara është reale sepse është vot e lexuar dhe numërohen aty në pranit të atyre që kandidojnë dhe antarëve të Këshillit Kombëtar. Në qoftë se po më flisni për propozimet, është ekskluzivitet i kryetarit, por 5% e antarësisë Këshillit Kombëtar ka drejt propozojë dhe jashtë preferencës së kryetarit, qoftë për antar kryesie, qoftë për sekretar për çdo postë që do të votohet në Këshill Kombëtar. Pra, nëse Këshilli Kombëtar është 300 veta, është 15 veta, morin firmat dhe kanë drejt propozojnë jashtë listës që propozojnë. Do të futet garë. Ajo garë është aty, është e kontrollueshme dhe unë do doja një ekip tjetër të kryesisë. E ka bërë me dije Berisha deri tani? Ekipin garues? Jo. Pra, cilët janë kandidatët për nënkryetar, cili është kandidati për sekretari i përgjithshëm apo kandidatët? Po nuk besoj, sepse kjo është, nuk do të shkojmë primare, do t'ja paraqes Këshillit Kombëtar dite, por derisa të thirret Këshilli Kombëtar, besoj që do të ketë njerëz cilët do lobojnë, do na kontaktojnë për vota ata që do të aspirojnë për të qenë në këto poste. Ajo që unë mendoj, që s'po them që unë kam pronësinë e zvërtetës apo të zdrejtës, është që duhet shkun e gjithë kryesia. Duhet shkun i gjithë drejtuest e qarqeve, duhet shkun kryesia e vogël, sekretariatet, nënkryetare, më radhë këtas, qofse shkojnë me tjetët njerëz, atëherë nuk shoh në shpresë madhe për ndryshim apo për ripërtritje, që ishte slogani i kuvendit, për të parë një ndryshim, pra atë që presin demokratët në strukturën drejtuese të Partisë Demokratike. Këshilli Kombëtar ka ndryshuar goxha. Unë pres të ndryshojnë pothuajse të gjithë pozicionet drejtuese të Partisë Demokratike. Për të sjellë një gjë ndryshe për qytetarin opozitar dhe për atë. E ka në plan Berisha që kur gjeti sloganin ripërtëritje? Po tashim të më pyetësh mua se rithemelim, të më pyesësh mua. Ripërtëritje. Të më pyesësh mua se çfarë plani ka Berisha, ti ja mendon që unë e kam lidhur atë çfarë mendoj unë do t'ja fus në tub kondicionimi tek menja e Berishës. Kur të kesh Berishën në studio, pyete çfarë plani ka. Unë do ta marr vesh kur të jetë në Këshill Kombëtar. Unë po them çfarë mendoj unë. Se çfarë plani ka Berisha, nuk e di. Unë po them kështu si mendoj unë, është ajo që unë perceptoj dhe kontaktoj demokratë për ditë, dhe që është reagimi edhe atyre demokratëve, qoftë rrjetet sociale, qoftë në kontaktet fizike. Nëse ky është reagimi i demokratëve, perceptimi i tyre, do duhet ta ketë dhe Berisha këtë, apo ka këshilltarë të tjerë? Që mund të ketë qasje tjetër, po unë po them që mirë është me ngju demokratët. Zërin antarësisë që është publik, legal, në rrjetet sociale, por edhe në kontaktet që Berisha ka qenë, në disa takime ja kanë thënë. Në sy ju i keni përcjellë si media, që i thënë, me Hasanin, Hysenin, këte nuk fiton, do të nuk janë njerëz. Nështë se të kam thënë shpesh herë, jo gjithë herët perceptimi publik është i drejtë. Por nëse perceptoha është njëri, jo i përqyshëm, ku di unë, me sindroma, jo nuk të hapë telefonin, jo të kthen kurrizin, jo nuk pyet për antarësin, apo ka qenë këtu e ka qenë atje dhe është jo losë nga pushteti, do shumë kohë, ti nuk mundet do të bësh betejë me tjetit njerëz për t'ja undruar perceptimin qytetarëve se në mod kemi zgjedhjen lokale. Dhe Partia Demokratike që në shtator, në tetor, duhet filloj me kandidaturat, sidomos tek bashkitë e mëdha, bashkitë që realisht i ka të gjitha mundësit përfitu duke filluar nga Tirana. E qartë. Është sapo ka nisur seanca plenare ditës së sotme, siç ne bëm me dije, vjen në përfundim të javës së gjelbër. Si mendoni, çfarë do të kenë në fokus sot deputetët e Partisë Demokratike, sepse kanë anulluar edhe foltorën e të hënës? Pse, po këta të Partisë Socialiste apo janë deputet? Partisë Socialiste? Se po më thuve dhe për deputet e Partisë Demokratike, se unë nuk e di. Sepse janë pjesë e një proteste deputetët e Partisë Demokratike, se zyrtarisht e njoftoi Berisha. Protesta pro familjes, Tirana ka 2 protesta sot. Edhe një për investimin dhe për plasjet në Zvërnec. Por demokratët do të shkojnë te protesta pro familjes. Unë personalisht jam mbështetës i të dyja protestave, shpirtërisht.
do të zgjedh se ku do të shkoj, po tek të dyja jam mbështetës. Po se po mlidhet kuvendi i Shqipërisë, ky gjë sot, se po merrni prapë me deputetë e PD-s, kuvendi i PD-s u blot shtunën. Po. Edhe çfarë do të thonë deputetët? Do duhet të kisha një përfaqësues Partisë Socialiste për ta pyetur se cilat janë shqetësimet e elektoratit të majt. Nuk po t'i lëndoj se di që i ke shumë gjanë, po un po deputetë e Partisë Socialiste që po më pyet çfarë do thonë vetëm këto PD-s. Por janë njësoj, më besoni. Edhe për mua. Për audiencën, se ju e dini mendimin tim personal. Edhe për mua, pra. Pra, me që për ju e njësoj, edhe unë po të them që deputet e kuvendit Shqipërisë, po t'jenë deputet janë njësoj. Unë daj tjetër qasje, se ju po më thoni qëfar të thonë deputetës, se kisha në preferencën tuaj personale. Nuk kemi në deputet në kuvend. 22 e njësej që kanë arë nga vota gjyqëtare. 98 janë vemje dhe nuk të ardhur në atë salë nga firmat e kryetarëve. Edhe të partit që këza dvogla që nuk belbëzojnë as i fjalë për listat e hapura. Dhe kjo java i gjelbër duhet heq, sa kohë që kemi këtë kod zgjedhor bastan. Java i gjelbër është që deputetet shkojnë zonë, po për fat në këto s'kanë zona, as të këtyre, as të këtyre. Nuk kanë zonë, nuk shkojnë ka një vit që janë zgjedh. Po prej 2009 që janë zgjedh me këtë lloj 5 palë zgjedhje, me këtë lloj ligji, nuk janë njën më fare për qytetarë dhe për hallet e tyre. Se po t'ishte do t'i kishin deputetet PS-et PD-s, qarkut Shkodrës në Rjoll, qarkut Vlorës në Zvërnec, qarkut Fjerit, ati ke fermeri që derdhen domatet qumshit. Qarkut Korçës, ati ku u thuj rruga 6 herë në Kurris, që këputi shtullën kurrizore. Tatë pustës nuk bëjnë pjesë sepse është qeveria që i ka hapur rrugë këtyre investimeve. Së janë deputet, o da fjetë. Nuk janë deputet as pëses. Janë lëpirsat e Edi Ramës, janë vemje që e i meri Dekdis, i Telenis, i tal janë vemje. Se nuk kanë ardhë atje me vot. Flasë për ata që kanë ardhë me vot, duhet rrujnë dignitetin e tyre dhe ka patur reagime. Këta që janë me firmë të ati nuk janë deputet. Pse mi ndanë pëses PD-s? Kuvendi për fatkeq nga 2009, 13, 17, 20, 25, nuk ka deputet. Deputeti si nacion është njëri që përfaqëson vot në deleguar qytetarë. Këto përfaqësojnë në pingat të qeros. S'kanë të fara si vot. Nda ikin si me bish në shalë, si mashtrues ordiner, 4 vjet në i qark, 4 vjet në i qark, e ikin i lënë qarket. Se s'kanë përgjegjësi. A deri 2005 deputetet ishin me zona elektorale. Dhe me humore, themu, në i farë mënyrë ishin këthyre si gjysë agjensie funerale, nuk linin gjenaze pa shku. Për të rujtur mërdhanjet, kontaktet, kishin zyrë, kishin takime atje, kishin zyrë shdo zë. Që janë deputetet. Ti shive që tek ligji. Për shdo qarkë është një zyrë elektorale. Të shikush dhe taketet e PS-ja apo PD-ja. Tiranën për shumë. Ke 5 parti. Ke PS-en, ke PD, ke Shqipëria, bëhet, mundësia edhe Tom Doshi, për PSD-ja. Si mund të ndash një zyre elektorale? Pra që kur është bëjt ligje është talë me qytetarët. Që bëjmë formalisht si kur jemi në pritje të ankesa, halë është i zinë. Tu e po i zyre kemi të pesë. Mund të ndash me që partije pret, sot është e hansët, kush parti pret ke zyre elektorale që kam ta? Shkojnë hiqë. Po të qoni kamërët ju ka mundësi... Cili do tjetë aksioni politike Partisë Demokratike, me që se po zhvillonet e zgjedhjet e reja? Po pasi dalë kryesia besoj, Këshilli Kombëtar duhet marrë vendim. Pra, në mbledhjen që do të zgjidhen organet drejtuese, duhet të shtruar, kjo pyetje që thoni ju, duhet shtruar dhe nëse se shtron kush do të pyes unë në Këshill Kombëtar, çfarë do të bëjmë?